kilometra larg Athinës, ndalemi në Markopulos, një nga qendrat e banimit të Arvanitasve. Në Markopulos japim dy shfaqe, kaq i madh është interesimi edhe dëshira e arbëreshërve të Greqisë. Përballen me motive dasëm kosovare, thuhen këto fjalë ndër të tjera në gazetën e botuar të nesërmen. Interpretimi plot fines, gjallëri dhe optimizëm, me kostume plot freski dhe kolorit. Në fund kryetari i bashkisë së Markopulos Papa Sofiru na thot këto fjalë. Ariste sendiposis. Që më dhoti që ευκαιρία να γνωρίσω. Në çdo rast të njoh një popull shqinj, të shoh si mendon, se si vepron e se si përparon ai. Erdhëm të gjithë, na thon banorët pas shfaqjes, erdhëm t'ju shohim, t'ju dëgjojmë. Na prekët dhe na kënaqet së tepërmi. Mbritja e ansamblit tonë në Athinë ngjalli interes të veçantë në personalitetet e artit dhe të kulturës. Tek shkrimtarët dhe artistët, miqt e dashamirësit e vendit tonë. Këtu vizitojmë Akropolin, monumentin e lashtë të kulturës antike greke, të ndërtuar në shekullin e 5 para erës së re. Nga kudra në mes të qytetit, një nga pikat më të larta, shquhet e gjithë Athina. Emrin e kësaj kudrine ka marrë dhe teatri veror, mbi të cilin është ngritur ai, Likavito. Këtu që dy orë përpara shfaqjes, njerëzit presin artistët shqiptar. Përsëri takime. Për të parë shfaqjen, kanë ardhur edhe kryetari i parlamentit grek, Papa Spiru, zëvendës ministrat e punëve të jashtme Zaimis dhe Andreopoulos, si dhe ambasadori ynë Bashkimdinë dhe funksionarë të tjerë të ambasadës. Edhe këtu valet e Dropullit tërheqin me njerë vëmendjen e spektatorve. Ata shohin se si populli i minoritetit në Shqipëri, në udhëheqjen e partisë dhe në kujdesin e shokut Enver Hoxha, e ruan, e pastron dhe e zhvillon artin e tij të mrekullueshëm. Kjo i entuziazmon ata së tepërmi. Dhe valet dropullite janë të shumta, dhe se cila nga ato i flet publikut grek për kohra të ndryshme të historisë, për kontrastet mes të djeshmes dhe të sotmes, për jetën e re, për dropullin e rilindur. Thank you.
Një sukses I veçantë trupëson. Lule dhe njerëz që na rrethojnë kudo për të na uruar. Poeti Jani Manikas që ka vizituar vendin ton dhe ka shkruar për Shqipërinë. Ansambli Dropullit dhe Imigjenit na dhan një shfaqje të bukur, e cila shërbeu për të forcuar miqësinë midis popullit grek dhe atij shqiptar. Είναι αγγελιοφόροι της ειρήνης σήμερα και να συνεχίσουμε έτσι και χαίρομαι που είμαι και από τους πρώτους που έβαλα μια πέτρα στη φυλή αυτήν. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Αλτίστια νιώχουν Μαρίζα Κού και κατουντούαν ο Σκύπρι ενάθα. Jemi I tepër të entuziazmuar. Ishte diçka e jashtëzakonshme që pam. Një shfaqje shumë e bukur, një grup artistik I lidhur dhe I kombinuar. Ishte me të vërtetë një shfaqje shumë e bukur me të gjitha elementet e gjallë të traditës shqiptare. Këngëtarët e grupit Eleni Cauli që kanë dhënë shfaqje në Shqipëri. Me që ndoqja shfaqje në Markopulos, edhe tani kjo shfaqje në Likavito, e cila si që pra dhe publiku I Athinës që e duar të rokiti në zekhtësisht, them se është një ansambël e mirë nga anë artistike. Jam pjesëtar I grupit Eleni Cauli, grup që mori pjesë në turneun para një muaji. Sa po I dham një buqet me lule artistëve shqiptar, së bashku me përgëzimet për shfaqjen e përkryer, për këngët dhe valet. Faleminderit edhe një herë për pritjen e ngrohtë që na bët në Shqipërinë mike. Këto kujtime do të jenë gjithnjë të paharruara dhe do të mbeten të gjalla. Φίλοι γειτονική και Αλβανία, στην περιοδία μας που είχαμε κάνει πριν ένα μήνα. Θα μας είναι οι ανανήσεις πάντα πολύ ζωντανές στη φωνή μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Në Athinë trupa artistike e përbër nga grupi folklorik Dropulli dhe ansambli artistik Migjeni arrin kulmin e suksesit. Si kudo që shkuam edhe në Delfi, Trikala dhe Verja Kostur, këngë dhe valetuna u bën të dashura për publiku në artë dashës grek. 13 shfaqje gjësej, 100.000 spektatorë. Kjo trup u shprehë në artë dashtit grek, në soli artin e ri shqiptar, në fytyrat e qishura të këtyre vajzave dhe tjemve të shkathët që kërcen lehtë si pupla, në pam artin e ri shqiptar dhe njëriun e Shqipërisë së re.